Bota po kalon kohë të vështira që nuk lidhen vetëm me vendet në konflikt, por me çdo tjetër reciprocikisht. Në ulje ngritjen e peshës së liderëve, bëhen tifozë dhe popujt pa kuptuar që geopolitika po i tërheq që të gjithë në një trajektore të rrezikshme. Drejt ku po shkojmë? A ka vlerë dhe peshë teoria përballë fakteve apo shumë lider botror do të humbasin në fletët e historisë? I diskutojmë në vijim me ekspertin për marrëdhëniet ndërkombëtare Kreshnik Osmani, njëkohësisht drejtues i lëvizjes së Adheut. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit. Çështja kryesore e nxehtë ditëve të fundit është një përballje e mundshme në konflikt ushtarak mes Kinës dhe Tajvanit. Sa e realizueshme është? E vërteta është se konflikti ndërmjet Kinës dhe Tajvanit ka dalur në pah, ka dalur në sipërfaqe të lavës së përplasjes botërore, më njëherë pas thyerjes së unilateralizmit botëror, botës së drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bota e drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kaloi në dy faza të rëndësishme. Që ta bëjmë pak më zgjeruar skanimin e situatës dhe të jemi të qartë për teleshikuesit. Pas luftës dytë botërore, kur u takua Stalini, Churchilli dhe Roosevelti, që ndan tortën e botës, ndan zonat e influencës në botë, jemi sot 80-90 vite, pra një shekull gati pas kësaj marrëveshje, dhe bota ka nevojë për një marrëveshje të re, ka për një nevojë për një ndarje të re të tortës, dhe kjo ndarje do të jetë e shoqëruar me lufta, konflikte të kontrolluar, por edhe rrezik me konflikte me rrezikshmëri të lartë për të dalë jashtë kontrollit. Pse? Sepse pas luftës dytë botërore ne erdhëm në një botë bipolare. Amerika me aleatët fituan luftën, por përballë gjithsesi kishin një fuqi nukleare që ishte Bashkimi Sovjetik. Bashkimi Sovjetik u shkërmoq në 1990, pra me rënien e murit Berlinit u shkërmoq Bashkimi Sovjetik dhe i gjithë interesimi i fuqive të mëdha të botës, por edhe i shteteve të mëdha, është ajo që quhet the balance of power. Pra balanca e fuqive. Të gjitha shtetet kërkojnë të marrin fuqi. Amerikanët kuptuan se me shkërmoqjen e Bashkimit Sovjetik tashmë ka ardhur momenti që të shtrim hegemonin e liberale apo hegemonin e demokracive liberale perëndimore më në tutje të lindjes. Pasi bota deri në 1990 ishte e ndarë me hemisferën perëndimore amerikane me sundim absolut amerikan, ku përfshihej edhe Bashkimi Evropian dhe Europa, siç është dhe sot, dhe në hemisferën lindore. Amerikanët menduan se ky është momenti i shkërmoqjes së Bashkimit Sovjetik të shtrim hegemoninë tonë edhe në lindje dhe shkoi pastaj nisën hapat 99-ën, 2004-ën, 2008-ën dhe në 2018-ën amerikanët kuptuan që këtu ka një rrezik tjetër, ka një threaten. Pra, është një rrezik i ri që është Kina. Këtë e zbuloi Donald Trumpi, që jo se e zbuloi sepse amerikanët e kishin zbuluar që është në 82-shën, po është përballë edhe ekonomikisht. Ai e tha hapur, pra, që ne kemi një rrezik të madh që është Kina. Pse? Sepse Kina bashkë me Bashkimin Sovjetik nuk deshën që të lejojnë shtrirjen e hegemonisë demokracive liberale më në tutje të lindjes, pra në drejtim të Azisë Qendrore, të Indo-Pasifikut dhe të Azisë së Largët. Ka një bashkëpunim edhe sot? Pa diskutim. Tani çfarë thanë kinezët? Kinezët thanë do t'i themi amerikanëve jo. Amerikanët thanë që ne jemi ende shumë të fuqishëm dhe ne duhet të përfitojmë nga momenti, sepse geopolitika dhe marrëdhëniet ndërkombëtare nuk janë as emocion, as dashuri, as urrejtje, janë kalkulimet ftohta që bëhen në disa zyra dhe matën fuqit. Amerikanët menduan se ishin mjaftueshëm të fortë për të shkuar më në lindje me hegemoninë liberale. Kinezët i thanë jo. Do të ndalemi këtu. Dhe kjo ishte arsyeja pse e gjithë bota ishte e fokusuar në Tajvan pasi mendohej një invadim i Kinës për të marrë Tajvanin, ndërkohë që kishim një kundërreagim të amerikanëve me vizitën e Nancy Pelosi, kemi folur ndoshta në këtë studio bashkë herën e shkuar. Nancy Pelosi shkoi atje për të kërcënuar Kinën dhe për të thënë jo, ne nuk e lëshojmë Tajvanin. Në këtë moment që të bëjmë lidhjen e të gjithë optikës ndërkombëtare, kur e gjithë bota po
ishte e përqendruar në Taiwan dhe po shikonim dhe po prisnim një luftë ndërmjet Amerikës dhe Kinës për Taiwanin, ku mbriti pika e vlimit me zbritjen e Nancy Pelosit, dhe tham atëherë, a do të goditet avioni Nancy Pelosit, apo jo, apo kështu, ishim të gjitha amendësimet. Ishim në prag të luftës, ndërkohë këtu ndodhi dhe kthesa e madhe, ku bota u shpërqendrua gjitha, kaloi nga Taiwani në lindjen e mesme. Ndërkohë që rendi botëror u thye në 24 shkurtin 22-shit, nga Vladimir Putini, i cili i kishte thënë perëndimit që ju nuk do të lejoheni me asnjë çmim që hegemonia liberale dhe kufit e NATO-s shkojnë atje. Këtë pikpamje ka patur edhe kancelarja amerikane Angela Merkel me ish presidentin francez Sarkozy, ish gjermanen Fadri. Me ish presidentin Sarkozy, kur than që bëm gabim që në samitin e Bukureshtit në 2008-ën, pra ne vendosëm të marim Ukrainën dhe Gjorgjin, sepse ky do të ishte akt i shpalljes e luftës ndaj lidhjes dikush, ndaj Rusis, pra. Dhe kjo ishte ajo që ndodhi, Putini nuk e lejoj këtë, dhe sot ka dalë njëri nga gazetarët më pranë Putinit në Moskë, para dy ditësh, pra kur themi sot po, tani shpejt, ka dalë dhe ka thënë Vladimir Soloilev është gazetari rus pranë Putinit, i cili ka thënë është marrë tashmë vendimi i madh i Rusisë për tërheqjen nga marrëveshja për reduktimin e armëve bërthamore Star 2-shi që e bëri e firmosi ish presidenti rus Dimitri Medvedev me presidentin Obama në 2011-ën, ku ishte një marrëveshje për reduktimin e 30% të armëve bërthamore dhe tërheqjen e të gjitha tytave nga drejtimi respektiv në secilin prej vendeve. Ktu erdhëm në momentin ku ishim në Taiwan, një konflikt kinezo-amerikan me rrezikun më të madh që ishte Kina për Amerikën, dhe kinezët bashkë me rusët i transferuan artilerinë e tyre dhe strategjinë e tyre gjeopolitike duke hapur vatrën e Ukrainës dhe tashmë vatrën e Palestinës dhe të Izraelit nëpërmjet aleatëve të tyre të Teheranit për të shpërqendruar fokusin amerikan, qoftë në lindjen e mesme, qoftë në Ukrainë dhe për ta shmangur tensionin nga Taiwani në drejtim të pikave tjera të botës, deri në një moment të dytë kur kinezët tentojnë ta tërheqin Amerikën tek baltrat e disa luftrave që të relaksohen vetë dhe të maksimalizojnë fitilin.